Kryeministri I vendit Edi Rama së bashku me ministren e arsimit e viskushin zhvilluan një takim me rektorët e universiteteve për të diskutuar mbi procesin e rankimit të institucioneve të arsimit të lartë. Në vijim kreu I qeverisë u shpreh se 7% krahasuar me rritjen e pagave të qytetarëve në nevojë është shumë. Duke u nisur nga fakti që për gjysmën e pedagogëve ka një financim të shtuar, të cilën kreu I qeverisë vlerësoi, por edhe nga fakti që kryesisht pedagogët janë të dy punësuar, duhet lënë radhë për pjesën tjetër të shoqërisë. Po të shohim gjithë të financim të shtuar, flas për Universitetin e Tiranës, 400 më shumë se 400 pedagog nga afër 800 që ka universiteti që kanë akses në financimet huaja, dhe natyrisht të merituara plotësisht edhe I heqim kapelen dhe duam që të marrin dhe më shumë. Dhe po të shohim dhe dy punësimin me universitetet private, një pjesë e cilit është ca në të bardhë e ca në të zezë, jemi në tjetër realitet. Dhe pastaj, ai 7% duket shumë në raport me zjarë fiksat, të cilve paga ju rrit 7% dhe cilët meritojnë shumë më tepër, po meritonin që tani të kishin 15%. Pse nuk e morën 15% se s'ishte mundësia tani në buxhetin e ri të vitit që vjen zjarë fiksat do kenë një pagë shumë më të lartë. Një rritje më të lartë se 7% për shkak se me zjarët merremi gjithmonë më shumë ne dhe gjithë bota dhe ata futen në zjarë. Ai mfal. Duhet kemi edhe një sens të realitetit. Duhet lëmë dhe një radhë në nevojtarët e sotëm të këtij vendi. Ministri I Arsimit e Viskushi u bëri thirrje stafeve akademike që të shfrytëzojnë çdo mundësi që u jep ligji për arsimin e lartë dhe të rrisin të ardhurat e tyre duke mos u mjaftuar vetëm me tarifat e studentëve. Doja të theksoja që ne së bashku duhet punojmë më shumë për misionin e tretë të universiteteve, sepse universitetet nuk kanë mision vetëm mësimdhënien dhe kërkimin shkencor, por misioni universiteteve është që dhe rezultatet e punës kërkimore shkencore t'i vënë në dispozicion të komuniteteve, t'i vënë në dispozicion të bizneseve, në dispozicion të zhvillimit të vendit. Shpeshherë punët apo rezultatet e kërkimit shkencor në universitete mbeten atje në rafte dhe nuk japin atë rol që duhet kenë në fakt për zhvillimin e vendit. Kështu që këtu ne gjithë së bashku kemi shumë punë për të bërë. Sepse pikërisht puna kërkimore shkencore dhe shfrytëzimi gjithë kapaciteteve të universiteteve është dhe një mënyrë për të rritur të ardhurat e universiteteve. Ligji I arsimit të lartë I jep mundësi universiteteve që përveç tarifave të studentve, të kenë edhe shumë mekanizmat të tjerë se si të grumbullojnë të ardhura. Ndërkohë që nga statistikat që ne kemi, pjesa më e madhe e universiteteve, të ardhurat I grumbullojnë vetëm nga tarifat e studentve. Kryeministri Rama tha se do të merret shumë seriozisht plotësimi I të gjitha kushteve për të pasur një renditje sa më të mirë të rankimit të universiteteve.